Rreshjet e shiut kanë rikthyer problematikën e rrëshqitjes së masive të dherave dhe pranisë së baltës përgjatë rrugës që të çon në Currila. Një problematikë pasqyruar gjerësisht në kronikat informative të televizionit Adrianet, e cila për fat të keq, në vend që të zgjidhet, thellohet. Në këtë zonë operojnë subjekte tregtare elitare që jashtë kamerave tregojnë se kanë dërguar kërkesa të vazhdueshme për normalizimin e situatës pranë bashkisë së Durrësit, por askush nuk ka ardhur për të verifikuar gjendjen. Për më tepër, këto biznese janë të detyruar që her pasere të paguajnë privatisht për pastrimin e zonës dhe largimin e dherave. Siç duket edhe nga pamjet, situata është alarmante, por përveç rrëshqitjes së dherave, vazhdimisht nga Kodra e Currilave po rrëshqasin edhe pemët, duke u shndruar në një rrezik për drejtuesit e automjeteve që përshkojnë këtë segment rrugor. I gjithë ky sezon rreshjes është shoqëruar me të njëjtën problematikë që vjen nga Kodër Currila, rrëshqitjet e dherave dhe rënien e pemëve nga erozioni. Ndërsa bashkia e Durrësit jo vetëm është shpallur e pafuqishme për zgjidhjen e problematikës, por ka lënë pas dore edhe largimin e masivëve të dherave, të cilët janë aty si në ditët me diell, ashtu edhe në ato me shi, duke sfiduar çdo këmbësor apo drejtues automjetesh, pa përjashtuar banorët e zonës apo subjekte tregtare që kërkojnë më kot zgjidhjen e problematikës.